Një titull që nuk ekziston, si u fabrikua lajmi për presidencën e organizatës e avokatëve të popullit të Mesdheut dëhre çfarë fsheh pas së vetes. Tiranë, lajmi se avokati i popullit në Shqipëri, Endri Shabani, ishte zgjedhur president i organizatës e avokatëve të popullit të Mesdheut, AUM, u përhap me shpejtësi në median shqiptare, duke u riprodhuar nga portale, studio televizive dhe rrjete sociale si një fakt i kryer. Por verifikimi institucional tregoi një realitet tjetër. Shabani mban postin e avokatit të popullit në Shqipëri, por nuk rezulton i zgjedhur presidenti AUM. Pra, titulli ndërkombëtar që qarkulloi rezulton i pakonfirmuar dhe i pabazuar në strukturat zyrtare të organizatës. Kush e nisi lajmin? Gjurmimi i publikimeve tregon një skem të njohur të prodhimit mediatik në Shqipëri. Publikim fillestar pa burim primar. Riprodhim zinxhir nga portale të tjera. Amplifikim në studio politike. Shpërndarje në faqe të pozicionuara politikisht. Asnjë konfirmim zyrtar nga AUM nuk shoqëroi valën e parë të raportimit. Në standardet ndërkombëtare, një zgjedhje presidenti në një organizatë rajonale kërkon dokumentim, votim bordi dhe publikim zyrtar, elemente që munguan plotësisht. Nga titull institucional në debat politik. Shumë shpejt, lajmi kaloi nga administrativ në politik. Brenda debatit publik, figura e Shabanit u interpretua përmes lenteve të përplasjes së brendshme politike shqiptare. Kritikët e tij kanë ngritur më parë akuza politike mbi marrëdhëniet me mazhorancën, prishjen e aleancave të mëparshme dhe procesin e zgjedhjes në krye të institucionit të avokatit të popullit. Këto mbeten pjesë e debatit politik dhe retorikës publike, jo konkluzione juridike të provuara. Megjithatë, pikërisht ky kontekst e bëri lajmin e re më të besueshëm për një pjesë të audiencës. Kur prestigji ndërkombëtar përdoret për konsum të brendshëm. Ekspertë të komunikimit politik e shohin fenomenin si pjesë të një strategjie më të gjerë. Projektohet një titull ndërkombëtar për të forcuar legjitimitetin e brendshëm. Në vende me besim të ulët institucional, simbolika ndërkombëtare prodhon kapital politik të menjëhershëm. Por kur rezulton e pavërtet, efekti është i kundërt, dëmton edhe figurën, edhe institucionin. Institucioni në mes të stuhisë. Rasti rihapi diskutimin mbi pavarësinë reale të institucionit të avokatit të popullit në Shqipëri. Edhe pse zgjedhja bëhet nga parlamenti, perceptimi publik mbi konsensusin politik shpesh mbetet i kontestuar. Në këtë klim mosbesimi, çdo titull i fabrikuar ndërkombëtar shihet jo si sukses institucional, por si produkt i lojës së brendshme politike. Një simptom e një problemi më të madh. Rasti i presidencës që nuk ekziston nuk është episod i izoluar. Ai ekspozon 3 plagë strukturore të sistemit informativ shqiptar. Publikim pa verifikim. Politikëzim i çdo narrative. Përdorim i institucioneve për kapital propagandistik. Pyetjet që kërkojnë përgjigje. Kush e prodhoi pari lajmin? A ishte keqinterpretim apo fabrikim? Kush përfitoi nga amplifikimi i tij? A do të ketë reagim zyrtar nga AUM? Derisa këto të marrin përgjigje, historia mbetet më shumë një rast studimor mbi mënyrën si prodhohet prestigji fiktiv në Shqipëri. Sepse në një realitet ku karriget politike diskutohen më shumë se institucionet që përfaqësojnë, edhe një titull i paqen mund të shitet si arritje, për aq kohë sa askush nuk ndalet ta verifikojë.